rek shëndërinjë kemi pasur, kjo ka qënë kisha jonë shpirtrore, kjo ka qënë gjamia jonë shpirtrore, kjo ka qënë teqeja jonë shpirtrore, edhe ata aldonin dhe në shëndri. Ata jemi në tukë të gjithë pasë, për të ngritur këtë shëndëri, për të ngritur pikërish të ndjesi kontare, ne duhet bëjmë të gjithë pasë, për të vëmë në qëndër kulturën tonë, për të vëmë në qëndër dashurim mes njerëse, paqen, jo dhunën, jo kriminelme, jo drogës, jo mafjes, ne jemi këtu për të zjedhë një shëmbull qytetarie, dhe këtë e treguam më së miri në këta 2 vjetë e 4 muaj. Por në këta 2 vjetë e 4 muaj, jo ashtu, si thonë ata atje lartë, ata të sektit të rilindjes, që ne e kemi zaptuar teatrin prej 2 vjetë e 4 muaj, jo, ne e zaptuam teatrin në 24 korik, ne e shkiruam teatrin, nuk e zaptuam. Sepse ata, ashtu si punë dhe bënë, timzisht që e shkatruan natën të njëjtën gjë do një të bënin që në 24 korik. Dhe ne nuk i lejuam, ne me ndjesin qytetare, kemi dhënë rreth 80 shfaqe në atë teatrë, me trupat të ardhura nga e gjithë bota, nga Amerika, nga Italia, nga Gjermania, nga Austria, nga Macedonia, dhe mbi gjitha nga Kosova, a e ku nga Italia, po. Dhe kjo tregon se çfarë ndjesie ka arti, kultura, personalisht. Kam folur me komisar Katanin, me Nikele Placidon, e më ka thënë, turp i mafë, qa i teatër shëmët, turp! Dhe këta e kryen krim, dhe më thëmë, a i ishte një krim kriminal, dhe më thëmë nga krimet më të mëdhaj që më dhe gjithë bërë njërzimit. Jo vetëm për faktin, që u shëmë një tempull i kulturës, dhe në Europën e qytetruar, nuk shëmë teatrot e vjetra, së do të vjetra tjenë, bile sëmë të vjetra janë, aqë më te përruen, por qesë i tyre, donë të të vriste simbolin e liris, simbolin e demokracis, të të njerëse që luftojnë për qytetari, pra ndaj e kranë natën, por për këtë ne jemi rrugëve, që të ringrejmë atë teatrë, të ringrejmë ashtu si ishte, atje ku ishte, të gjithë së bashku, të ngrejmë tempullin e demokracisë, tempullin e qytetarisë shqiptare. Dhe ne ju kemi thirrje, ashtu si kur ne kemi bërë dhe në Tiranë dhe në gjithë vendin. Ne nuk shikojmë se nga çfarë parti vjen, ne shikojmë qytetarinë, çdo njeri përpara se të jetë politikan është qytetar, dhe çdo qytetar duhet i thresi mendjes, të bashkohemi të gjithë bashkë, të gjithë bashkë në shëmullin e flamurit shqiptar. Ja ku është e flamur si për vitet të tjerë. Të gjithë të shikojmë. Në atë teatër që ne e shiruam me 24 korik, vendosëm dhe një për tyre është një miku jonë Framin e këri këtu, vendosi në maj të teatrit flamurit kontan. Dhe në atën e 17 majit, ata e shkatruan dhe e varrosin atë flamur në Rënoja, asë ku dënjuan të shkonin të hiqnin, flamurin kontan, në të gjithë botën, ty dënohet si një krimi mafë, në që ta e shkelen me këmë flamurin. Pra ndaj me jemi këtu, që do themi të gjithë me të bashkojmi, të jemi të gjithë së bashku, për të luftuar, për të treguar se ne jemi qytetar, ashtu si ka treguar për herë Shkodra, se nga i ka treguar për herë Shqipëria. Mua më gëzonë shumë fakti, që sot gjithë Shqipëria është në protestë. Dhe pse e them këtë? E patë se si këta të sektit urdhëruan mbrëmë natën në përmjet Facebookut, mbyllunin në përshpia, dhe askush nuk u bindë, gjithë Shqipëria është në rrugë. Bravo! Se që ata duan të nashkelin me këmbë, ashtu së dhe thamë një shtemi, duan të nashkelin me këmbë, dhe nesër të të ati në shpitë tonë, ashtu si kundrejë dhe në teatrë, pa pikën e mëshirës, filluan shëmjen kur njerëzit ishin akoma brënda.
disa prej tyre kini të shqitarë, pëso? Dhe kjo është një nga krimet më të mëdha. Prandaj, unë ju dua fort dhe dua mbi të gjitha të falenderoj ju qytetarë në Shkodranë, por të falenderoj kolegët e mi të teatrit me qeni që u solidarizuar në ju falenderoj. Ju përpunen me shumë dëri, me shumë dëshmi, me shumë sinqeritet, se të jemi qytetarë të vërtet që nuk e humbi kokën dhe nuk shiten që nuk jeni vetëm për disa para ose për një pushtet të korruptuar. Ju falenderoj me një shpirt. Shkodra, Shkodra, unë e kam njohur personalisht Ben Brocin. Kemi ndënjur me të, dhe sot kemi në Shkodrën e Benit, dhe Beni është këtu me ne. Shkodra është me Shqipërin, e që të kruar, ju falenderoj me njëve. Të gjithë bashkë, mos u bindni, ngrihuni për të vendosur drejtësinë të dhëmë. Dhe unë kam një thirrje, që mos bëjmë më të presim nga gruaj. Shqipërin do të bëjmë vetëm shqiptarët. Pra nda një thirrje, të bëjmë Shqipërin si gjithë Europa.